Kanë fanën, ja a ishe, po mrena si ishte, në shpi mrenda, qësh ishte mrenda, si jelja e ati si ishte, tha Aisha radiallahu ta'ala anha, dhe kanë fanën gratë tjera, të Muhammed Mustafas, kanë fanën sahabët, kur nuk e kanë dëgju, kjo dëni herë për dëni jemek, që ka thanën, edhe nëse nuk i ka pëlqy shumë, që ka thanën s'ko ka i mirë, asë një ere goja nuk ju ka një ati, edhe me u paskanën me kryp që i kam qitë shumë kryp, kur s'ka thanën e pas e botë gjelë dhe spuhaka dhe muqu prej sofre me lanën, së kur borët e sotit që bajnë, pak më s'mi ardhë mirë, nuk e do një me qohët, kur nuk e kam një ate, sa kam qenën e martume me Muhammed Mustafan, kemi hekën, kemi kalu ditë të vështira, mirë po kur nuk e kam një, që ka thanën do njerë s'ko kam e mirë, pa kryp do njerë që ka thanë ko ka bajat, asë njerë e jo, në dhomë të une kur ka hi, i ka ra derës, subhanallah, në dhomë kër ka hitë e une i karo derës, dhe me ke në dhomën e nusës ku t'hi e burri, kër t'hi e dhondrin dhomën e nusës, mira derës një herë, mira djerë dhe tri herë dhe derës mrejna në shpej, pse, po shka ka lidhe o hoqë kjo, po edhe kjo është tërbija, rovla, edhe kjo është edep, edhe kjo është moral, me i ra derës nusës që i kje nusës tande, me i ra derës e ndoshta ajo është me një gjendje që nuk ka qef të shofë e burri vetë. E te kur t'esh me shkel derës, ose me dorë kitu nga rejnë derën e qenë, ka dalë o burë, a do me qeni mirë, se ne musliman lëk shesmi shumë qërësi, ne musliman lëk në gjami shesmi shumë, ne në pazar musliman lëk e në bërë gjamiës, musliman lëk shesmi shumë, po kur sprovohë na une, kur të sprovohë është ti, atëherë e kalzot musliman lëki, se une për sabrin të knashit të kalzot dërës, mirë po, për sabrin ti mund është një ders me marë prej meje, kur të më sprovojsh do një herë, dhe kur të më ndodhe një telash mes teje dhe mes